Kokomelo, ku tjetë pa tjetë të curri vjetë, ditë të madhe, ditë të zotit, po ditë të shaj, ditë të madhe, votimet e azër, me 28-ën, mos harroni, votoni, ku tjetër, pa tjetër, me bostin vjetë, me Fair, kjo nga Gërgosit, po i të në Austri. Është mes fushor, po ta lënë drezën dorë, po sa kator. Edhe e morë mi morë të drezat mira. Drezat, Gërgosit. Gërgocit? Gërgosit. Jo, ma Bardhaniqit, a? Bardhaniqit. Jo, bre, si janë Bardhaniqit. Pa ne stajnë infuzioni i Kosovës. Rroftë Gorbaçar, pa Gorbaçar s'kemi. Faleminderit për vizitë. Përshëndes të. Faleminderit, mos harro, votoni. Ku tjetër pa tjetër? Gjithashtu. Curri vjetër. Hece përpara, në përlloqin e para. Një euro gjys copa e drezët ose 13 euro gjys bjen 9 copa. 13 e gjys gabja vetëm për Gorbaçar Curri ka bërë zbritje për toke. Rrnofshi Gorbaçar, infuzioni Kosovës. 13 euro gjys ose 1 euro gjys pako e drezës, drezës, Jaranës, o papaganës, drezat Kalonit, Shabazekëve, Heqve, Rakovinëve, Zeqve, Tullorëve, Banjorcit, Llapçevës, Rudit, edhe të Masorit, edhe Sarkës, edhe Lazicës. Do më një euro gjys ose një frang e gjys është paqeta drezat. 500 gram vetëm për një euro gjys për hatët Gorbaçarëve. Curri e ka zemrën. Kallamushi, që kallamushi, ananasi. 3 euro copa. 1 kilo gjys 3 euro copa. Kompirin, po mishin ku me marrë. Ah, mish pasërmës. Këta ku t'i hani derën me qes, jenë me tosht të lanë hazër, vi qyre të nxjerrë, pa kryp, vege, edhe bujan. Ose për frit, një skuq. Janë mish, janë patate, ose kompira. Ja kompira. Patate në gjuhë shqipe. Lakna. Edhe lakna, edhe rasoj. 5 euro ki me gjithë. Gjys lakën, gjys rasoj, është 5 euro, 5 kila. Ullini 3 euro, 1 kila. Lakna, me spec pas spec, 5 euro kofa. O rasojës, o jaranës, o papaganës. Që për lakën, hej. Lakën të rasojit, lakën, spec jeks, e pjep, e me t'ja gri, e pite me spanak, a ne fije edhe ma mirë. Pasul me mish, oho. Në hudër, pa hudër, pasul, 4 euro kilja dhe 2 gjys. Pa ta që kanë shtëpinë larg, ose për benzinera. 2 frangë e gjys metra pasulit. Bananës, derbës, albanës, o kilanës. Edhe sot 5 kila 10 euro. 5 kila 10 euro ose 2 kila gjys 5 euro. Ora po, bakllavë ku e marr. Ora, ora, pa e me thar. Ora mi ble dojes. Mi a thuj dojes, orën. Qysh e dojes? Doja plak, s'u ka e dhes dojes. Ja ngrej me bages, bër punë doja. E hongri levallin doja. Vetëm 5 euro kila e orës pa bakllavë. Portokalla me levore, mulla pike pike, hoke hoke, Albertos, Purinës, Jaranës, o Zhycës, o Drinës. Ja lej po pak i bajtën. Po i fort. Alasti ka dalë zinxhiri i biciklës. Fort. Tjetër, që tjetër. Molla. Spanaki po. Po pite kush e bën? Po çfarë pite? Pite për Gorbaçar, sot e premte më bëj pite me 6 shpet, me të mbullicës, pak gjizë mjaqit. Nona bëj, ja me të lija. Shkoj nona, shkoj pitja. Tash më nona fëmijëve s'ka gjumë. Rrofrin hasion. Laj, laj, mos e djot. Pas pa kon hasion, s'ka breka as buk. Kështu që se në hasion, na kam pshtu. Buka lirë, bu. Gjatë sa në buka, metra bukës. Katër gjys, do më krejt mujnë, katër gjys, edhe për metri e keni katër gjys. Voja lun, curi s'lun. 50 cent metra vesës. Voj të llorëve moj drinit. Speca së mborka, babura, babura, po mishin. Specat kush, specat grekit, ka sa sa me thera, pa thera, pa të gjona turkit, molle, vule, vule, edhe molla hoke, hoke. Dora shënë dora gjize, Stambolle, dora për shtatzone, që. Për grasë janë shtatzone edhe nusë. Qika, jo, qika, dhe herë, qika. Bojnë qika, rrosht kuq, rrosht bardh, rrosht zi, shega, gënat të dorët, ftu me lesh, pa lesh. Ftu, me gëzu nonën, që nonën, nonës, tash ju kam plakë dhomë nonës, të ka punës. To për qika treja, ose single, ose shpit bombës. Ose për shtatzone. Urme, limona, kumlla, o, qëre kumllat bardake. Kumllat gërbeshës, o jaranës, o papaganës. Speca për burra djeks, për gra, molla, bek lapionit, patillonat, nitit, ose granit gërbeshit, dhe shkëlqimit. Thesi, 5 euro 10 kila dhe patatja ose kompiri 5 euro 10 kila edhe mbrezhin fal. Mbrezhin merrni të xeni në komerc si për gjithë herë, se u lidha. Do më 5 euro mbrezhin, gjë mbrezhin. Ke pa për të xeni komerc merrni se mirë lirë në QTZ, ku tjetë pa tjetër të fatosi. Brokullës, jaranës, fatos, po papaganës. Shkoni të xeni aty në market, sot ka zbritje për toke. Mirë, lirë, vetëm në QTZ, në krajën e djathtë për xerxe. Dajali, e vev dajali. Kumpia me tosh, fatosh, tjep, sallata dhe mandarina. Drejta, me tjesa, pa tjesa. Një euro gjys pa tjesa, 13 euro gjys në kohë. As në Evropë 13 euro gjys. Në dreza dhe paketa falet ose druni. Ku tjetër pa tjetër të GPR qartë të vete. Rënofshë GPR qartë infuzioni Kosovës. Pa GPR qartë s'kimi. Këta janë shtylla. Na kanë majt. Pa e luftët edhe ma luftët. Qys, I love you GPR qartë, mi si kanë në Kosovë. Harxhini frangat, se shkojnë më parët. Deri me 31 shkojnë. Mas 3 shkojnë parët. Se parët prishet. Parët janë si autobusi, shkojnë e vinë. Qys GPR qartë, curri do me zemër, një një një, nofshin GPR qartë. Qys.